Unë jam Nasser Hoxha, pronari kombinatit drurit Fedizaj, të viqan nga dizajn. Nga KIESA kemi përfitu donacion për dy trenus ekspert, njëri nga Gjermania dhe njëri nga Italia. Për të viqanka kemi përfitu ekspertizë për eksport dhe marketing, dhe për divani kemi përfitu për zhvillimin e produkteve dhe destinum për eksport. Kemi dalë shumë të noshër dhe shpresojmë që dhe në tarmen në dëna përkrajmë për trenimit tila nga ekspert me përvoj gjatë, cilët na shumë kemi nevoj si produkt.